Pas ofertave marramendse për privatizimin e kompanisë Al Petrol, oferta miliona euro të cilat e kaluan pritshmëritë e qeverisë, tenderi për shitjen e 4 heceve, Bistrica 1 dhe 2, Ulës dhe Shkopet, ka dështuar dhe shtyr për një afat tjetër, pasi nuk ka pasur asnjë ofertë financiare. Ndosë ishte parashikuar që mëngjesin e supremtes Ministria Ekonomisë të çelte tenderin dhe të hapte ofertat financiare të kompanive. Zëvendës Ministri Ekonomisë Sokol Dervishi pranoi përpara medjave dhe tre deputetëve socialist, Shalë Siballa dhe Braçe, të pranishëm në sallë, se ky proces nuk ka rezultuar i suksesshëm, duke evituar fjalën dështim, pasi sipas tij 8 kompani kanë shprehur interes për privatizimin e heceve. Komisioni vendosi t'i propozojë Ministrit të Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës mos suksesin, deklarimin e mos suksesit të këtij procesi. Por kjo nuk do të thotë se procesi ka dështuar, për arsyen se gjatë kësaj kohe, pra në momentin e dorëzimit të ofertave, të gjithë ofertuesit, të cilat janë kompani të rëndësishme dhe mjaft serioze, kanë paraqitur kërkesa në lidhje me këtë proces. Sipas vendës ministrit, kompanitë e interesuara për blerjen e 4 heceve kanë kërkuar përmirësime të këtij procesi dhe Mete do t'i propozojë Këshillit të Ministrave rregullimin e të gjitha procedurave të nevojshme për privatizim. Madje Dervisha i tha se mund të përcaktojë edhe çmimin e energjisë që privatizuesi do t'i shesin korporatës elektroenergjetike. Kjo është çështje që vlen për të diskutuar. Në bashkëpunim me konsulentin, është një nga shqetësimet që është ngritur nga ofertuesit, është një çështje që vlen për të diskutuar dhe do të diskutohet me përgjegjësi maksimale. Ne do t'i propozojmë si Ministri i Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, Këshillit Ministrave dhe rregullimet e nevojshme në procedurat e rihapjes së këtij tenderi në një kohë të cilën do t'u bëjmë me dije shumë shpejt. Për socialistët, shtyrja e privatizimeve të 4 heceve për shkak të mungesës së ofertave financiare është veprim i koordinuar nga kompanitë për të ulur vlerën e këtyre pasurive publike. Pra, interesi publik është i fundit që diskutohet në rastin e këtij tenderi. Ajo që është fare e qartë ka të bëjë me strategjinë e qeverisë për të privatizuar fitimet dhe për shtetëzuar dhe për të mbajtur për pjesën e shtetit të gjitha humbjet. Pra, synohet një çmim sa më i ulët i mundshëm, dhe ky është qëllimi i dështimit për herë të dytë të tenderit, dhe së dyti synohet që të merret një çmim shumë i mirë në marrëdhënie me korporatën elektroenergjetike. Në emër të socialistëve, deputeti Erjon Braçe tha se grupi i PS-s ka një propozim konkret lidhur me privatizimin e heceve Bistrica 1, Bistrica 2, Ulës dhe Shkopet. Të nxjerrësh nga gjithë sistemi elektroenergjetik shqiptar, 4 hidrocentrale që gjitha bashkë japin deri në 20 milionë dollar fitim në vit. Natyrisht që është plaçkitje, nuk është më privatizim. Ne kemi propozimin tonë gati. Ti nxjerrin me një herë nga shitja me qëllim që një pasuri kombëtare mos shitet me çmime fare të ulta dhe qesharake, dhe mbi të gjitha të mos shitet për të rënduar edhe më situatën e korporatës elektroenergjetike shqiptare, që është një nga pasuritë më të mëdha të shqiptarëve. Pak muaj më parë, qeveria vendosi që t'i shkëpuste këto 4 hidrocentrale nga varësia e kesh dhe t'i nxirrte ato për privatizim. Nga shitja e 4 heceve, qeveria pret të arkëtoj para, të cilat do të ndihmojnë buxhetin në këtë periudhë krize, pa që në nevojshme të rishikohet, ashtu siç ka ndodhur vitet e mëparshme.